Nga Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, sot, me vendim të Këshillit Ministrave, është aprovuar një nism dhe një projekt ligj, në fakt, për grupet vendore të veprimit, i cili është një ligj i filluar, në fakt, si proces që në vitin 2018, dhe me krenari sot e miratuam, pasi është një ligj të për i rëndësishëm, është një ligj që prafron kuadrin ligjor të Ministrisë Bujqësisë me Bashkimin Europian. Është shumë e rëndësishme krijimi i grupeve vendore të veprimit, pasi i jep mundësinë një morie komunitetesh rurale që të kenë mundësinë të organizohen në këto grupe vendore veprimi për të marrë më shumë financim, për të aksesuar financime në komponentin e qasjes lider, i cili është një mënyrë dhe një qasje lider, në fakt është një qasje e cila në veprimet komunitare të shtrira nga 10.000 banor në 150.000 banor, do të ketë mundësin që këto grupe vendore të veprimit të mund të marrin fonde bashkarisht të grupuar në këto GVV, në mënyrë që të kryejnë projekte të bashkuar, së bashku me njësitë vendrore administrative, së bashku me shoqata fermere, shoqata ambientaliste, grupe vendore të cilët kanë mundësin të ndikojnë në përmirësimin e jetës banorve të komuniteteve rurale, në mënyrë që të preferohen me strategjinë e përgjithshme të zhvillimit bujqësor dhe rural në vendin tonë. Aktualisht, Ministria e Bujqësisë është duke krijuar strategjinë kombëtare për vitin 2022-2027, dhe më pas, kjo veprimtari do të shtrihet, do të rrjetëzohet në të gjitha komunitetet rurale në vend, dhe më pas, këto grupe vendore të veprimit do të kenë mundësinë si shtash të aksesojnë fonde në përmjet programi i partë, por jo vetëm, dhe në mekanizmat të tjerë financues, si që janë banka botërore, apo mekanizmat të tjerë, duke u organizuar për të përmirësuar cilësinë e jetës së komuniteteve rurale. Është një ligj i cili do të japi një përmirësim të ndjeshëm cilësisë së jetës dhe po ju jap një shembull në fakt. Po themi fshati i Dardhës mund të jetë organizuar në një GVV, pra një grup vendor veprimi për të aplikuar së bashku për të marrë financim për të ndryshuar sistemin e çative apo sistemin e arkitekturës të ndryshimit të infrastrukturës apo një rrugë në këtë fshat, gjë që deri sot nuk është e mundur. Kështu që jemi shumë entuziast për këtë mundësi të re që i ofrohet komuniteteve rurale për të organizuar, për të bashkëvepruar dhe për të qasur më mirë së bashku njësi administrative dhe grupe vendore dhe komunitete rurale së bashku strategjitë e zhvillimit rural. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.